Sò fora ca havaa jek zhurma kokan, mendonaa ca isi e shkaktete tensionjeqi. Paxhinena se isi butë shkaqjava vera e zhurmaqi kokan, ndiqinena me si kajmaqe po butë, mangjimaqe ndihma nevojaqi. ITVR Albania prezantonella. Shpresa Tuqe. Përshëndetje mikeshe programeqe Shpresa Tuqe. Urona ato meshu karkavilena kale programete, ideenca ndihmomaqe tumen informacionjenca që shtjenje ndryshome e jetaqe çdo diveqe, lipobutin kuraimja e dumata e perendjaqe. Me isnomi Rudina. Limei si nominaze, përshëndetinava të mentëren, por Rudina, i si qa që ka kua programi, thella qëllimja te, informoneli te inkurajonel, po dia ka këmasat e theksonafsa li, ko fakti. Penaha but sofora, o sunime amaro kryesori si, te daha informacionja të përgjithshme, ko pandjo pe çështja ndryshome, o synimi vaver, i si te ndërgjegjësonjovaha, te nxisinaha li te konsumonahe mjekehe familjako, ka i si specialisti ko fushe ndryshome. Stardiomaqe ko jek problemi, që ko fillimi trajtomaqe dia, mund të vell jek problemi fizik, psikologjik, emocional, apo social, ka ollata na, ka mlolla petemoklot pallakovast. Faleminderit ka thekson Dana Kianaze, se çaçei si rëndësiaha. Liav die ki pjesa angllall, ka ndahinaha tumenca ca informacionja e zhurmaqe kokan, ose e tiniteteqe. Ki pjesa duj, ka inkurajonaha tumen te shunen po but, se sarte den duma, se i perendia dinda amen, duj kana liek muj. Zhurma kokana hadiolla o shuni pe tingulljenje, ka jek tingulli avrial, na ne pranome, sofora për shkronjolla sarjek ndjesia tingëllomaqi, likoca rastja, o tingulli i si për afërt e kërcitimaha, e feshkëllimaha ose i gjëmima, rrallë fora ndodhilla ka shunjona zërja, bipin gjardune ose muzika. Tingulli ka mund të vell kovlo, ose zhurmaha, të laduno, ose ki frekuenca o pre, li diqholla si kuravella këta ko jekmanush, ose ko duj kana. Po but të rastjende, zhvillonjona mënyre graduale, koca manusha, a kja lloj zhurmaqi shkaktonella depresioni, ose ankthi, li mund të ndikonell ko përqendrimi. I zhurma kokan, na ne jek sëmundja, po jek simptoma, ka vedha sar pasoje jeqhe mureta ndryshome e shkakteqe. Jek arsyeja kryesore konsideronjolla humbi peshunimako shkaktome e zhurmendar, shkaqe vavera përfshinena, infeksionja e kaneqe, sëmundje, menier tumori, kigodi, stresi emocional, o përdoro pe e ca medikamentiengo, o dëmto pe po angdhall, koshero, li dydhi kokan. O zhurme kokan, i si po butfora ko personja depresionjeha. I diagnoze zhurmaqi kokan sofora bazonjolla ko, përshkroj pe kadellona savlo, sa ka puqena ka mund të ndihmonell të haven o fakti, se saro zhurme kokan ndikonena ki jeta e nasavleqi, i diagnoza ka lera steqja vella ki ndima, i audiograma, lio ekzaminimi neurologjik. Testja vavera i si nevojaqe, ka o zhurme kokan të na jek ritmi sarmari pe i leko. Rrallë ndodhinella ko tingulli ka shunjolla këtar ndoj qeva vereta, apo e ana këtar ko stetoskopi, ko rasti pinxhardiolla sar, zhurma objektenji kokana. O parandalope përfshin edhe o shmangi pe zhurmako o pre, në qoftë se ekziston edhe jek shkaku primar, o mjeku mund të rezultonell sukseseha. O përforcusja e zereha ose pajisje shunimaqe mund të ven ki ndihma ca personjenje. A kja simptoma për këtinedha rreth desh deshu 5% e popullsiaqi. Zhurma kokana mund të hadjoll sarjek ose duj kanenje, ose koshero, konsideronjolla sar shuni pe i që zhurmako andre koshero, komungo pe stimuljenje e shunimaqe. Zhurma mund të përshkronjoll ko mënyre vaversoj. Zakonisht, përshkronjolla sarjek zhurma tingëllome, kocam nasavle, kalela forma jek angulltimi, shkëndia elektrike, feshkëllima ligumzhitja, kërci tipe ose fishkëllime, afërsia e zhurmaha e akrepjenje oraqe, klikome li zhurmaha but. Sar Bluetoothi, sar gjinkalla, tingulli muzikako, ose tingulli ngjajme e zerehe manushengo, ose kojektoni qëndrome ka ngjajnella ollaha ka shunella kotesti shunimako. Zhurma kokana mund të ve ndërpreme ose vazhdome ko rastje fundeko. Mund të vello shkako e shqetësomako baro. But manusha e zhurmaha kokan, terena je kfar shkallako, ili kohumi pe shunimako. O lloj specifike zhurmako kokan ka buçolla zhurma pulsuse kokan. Karakterizon njolla e tinguljenje, e pulseqe koidho, ose e kontraktimiendar, e muskuljenje. Qi ka i si zakonisht, o rezultati e tinguljengo ka i si kriome e levzimatar e muskuljenje, pashe kokan ose tingullja ka pandiona e rateha ka qullalla, kimen apo kiftyra. Zhurme vazhdome kokan mund të shkaktone në ankthili depresioni. Bezdi pe zhurmata kokan, i si phandi e gjendja psikologjike, se so kokori zhurma ose i game frekuenca që piri, o problemja psikologjike sarakëlla, sar depresioni ankthi, shqetëso pe lindrako, li. Vështirësie ko përqendrimi i si, zakonjeha, ko manusha ka, thena zhurma zoraliko kan, sarandu pançe përqindjenje manushenje, zhurmaha kokan, thena shqetësimi ankthi lidar. Ekzistonin a dy lloje zhurmaqe kokan, subjektive li objektive. I zhurma subjektive i si o lloji po sigurome e zhurmako, kokan, mund të të but shkaqe, po po but fora avena humbi matar o shunipi. Ka i zhurma kokan i si shkaktome e çrregulli matar e kaneqe andruno, ose o niveli e shunimako, o i buçolla o tit. Akëlla kushtja, otologjike ose neurologjike, përfshin edha, olla ka shkaktonjona infeksionjendar apo e drogatar. Ekzistonella e grupi provengo ko bariope li, sygjorimja, koca zhurme kaneqe, avena sar pasoja ndryshome, neuroplastike, ko shtegu qendror e shunimako. Akëlla ndryshimja supozonjona se, avena ki jek pilula shqisaqi, ka shqetësonella tut, shkaktomea këta kohumi pe e shunimako. Ohumi pe shunimako mund të shkaktonelli e përgjigje hemostatike e neuronjenje ko sistemi qendror e shunimako, liakëlla arsyaqe, shkaktonella zhurma kokan. I zhurma objektive kokan mund të puçardjoll e manushenda vera, lipoje fora, shkaktonella e që kërcitjatar, bivullneteko je që manusheko, je grupi muskuliengo ose je ke gjendejatar vaskulare. Koca rastja i zhurma kokan, gjeneronjolla e pazmatar e muskuljenje, vërdallje kaneqe i mesëm. O ementimja spontane, e otoakoustike. Kaj si tonja zbehime, frekuencenca o pre, ka prodhonjona kokan, andruno, li ka mund të matinjon kokanali. E kaneko je që mikrofonjeha, haduno, somollaha mund të shkaktonen zhurma kokan. O diagnostifikimi bazonjolla ki jek historie gjendjaqi, ko jek ekzaminimi e shereko, e menjako ko sistemi neurologjik. O kushte trajtomaqe mund të përfshinen infeksioni kokan, mashkar, i neuroma akustike, tronditja li, etoskleroza. O vlerëso pe zhurmako kokan, mund të përfshinelli ek prova shunimaqi, mati pe peramenteko, akustik, li zhurmako kokan, sar frekuenca li volumi, li vlerëso pe psikologjike kushtjenje ki gjendja li oprano pe pobut, ko jek çrregullimi sar depresioni, ankthi li stresi, ka shoqëronjolla ashpërsomaha i zhurma kokan, o manusha zhurma kronike kokan, sofora porjetonena zhurme rregullaha sidomos, tareratjaqe, li thella pohaca zhurma e mjediseqe, maskomaqe o tingulli. I gjendja but fora vlerësonjolla ki ek shkalla lloqimatar, ki buti pari, pallako efektja, ka thedha, sarondiko pekilindra, ko aktivitetja qetësome, li ko aktivitetja normale e diveqe. O vlerëso pe procesjengo, psikologjik e pandimaha e zhurmaha kokan, përfshinella o mati pe ashpërsiako, li e shqetësimeqe e zhurmako, kokan. O puçi pe vleraha e kokori raporteqe e zhurmaha kokan. Aklla pyesorja, matinena i shkalla e shqetësimeqe, psikologjik. Li aftësie një kufizome, pande e zhurmaha kokan. Përfshime efektja koshunipe, o stili e jetako, o shëndeti li o funksioni emocional. Jek vlerëso pe po buhllo e funksionomako terenje, sarision niveli e anktheko, depresioni, stresi li mungesa e lindraqi, isisomollaha rëndësiaha ko vlerëso pe e zhumako kokan. Ekspozimi zgjatime ndaj tingullienjo pre ose zhurmata mund të çlironelko zhurme e kokan, o tapje kanenje, ose o maseva vera, mund të ndihmoneko ndalo pellako, o duaka della buti, mund të përdoronello programia ndalo maqe o humi pe shunimako, ndihmo maqe ko edukimi li, ko ndalo pe e niveliengo, rreziqeha. Ko ekspozimi ndaj e zhurmata. Ca ilaçja thena efektia ototoksike, li mund të theren jek efekti ka mund të baraqeno dëmja bare a këta ki zhurma, o medikamentja, sarakëlla, saridoza li, o intervali e dozako, ka ollata mund të tiknaqell o dëmi qerdo. Ndërso nane akoma jek kura, bute manushenda zhurmako kan, si ka djona na kajmai koha, jek pakica, o i çolla jek problemi rëndësiaha. I zhurma kokan zakonisht me ndonjosa, sari ek simptoma e moshaqe bari, li but fora anashkalosali ko tikne, o tikne humbi maha e shunimako thenajek prania e zhurmenje kokan, i lisoqe o dha, na shunena, i gjendja ose o fakti, dha kokieta pumari. Ko mashkaro le tiknengo. Ka hankonione e zhurmaqe kokan, ekziston edha jek mundësia shtojme, e patologjiaqe, pandi etologjiaha, sarisi, i migrena. I sëmundja meniere apo pumeha kronik e kaneko mashkar. Savore, savore, oshanen, e de vleskje gilaben. Savore, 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 oshanen, e de vleskje gilaben. Gilaba, savogesnar, tu ke deva akana. Gilaba, savogesnar, tu ke deva akana. Gilabas, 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 tu ke Isuse. Loshanas, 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 te alabeste. Gilabas, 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 tu ke Isuse. Loshanas, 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 te alabeste. Savore, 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 oshanen, e de vleskje gilaben. Savore, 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 oshanen, e de vleskje gilaben. Loshana, savogesnar, tu ke deva akana. Loshana, savogesnar, tu ke deva akana. Gilabas, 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 tu ke Isuse. Loshanas, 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 te alabeste. Gilabas, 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 tu ke Isuse. Loshanas, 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 te alabeste. Savore, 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 loshanen. E de vleskje gilaben. Savore, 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 oshanen. E de vleskje gilaben. Savore, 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 oshanen. E de vleskje gilaben. Risalim ko studio Mikeshe Kamliale, i sinendiqimau programi Shpresa Tuqe. Dindam duma ki pjesë anglale programeqi, i zhurma kokan, li nxitina tumen të na neglizhonena qua problemi. Nëse tumen apo jek manush i afërt hela problemi, e zhurma kokan, den dume mjeke e familjako, se o ka drejtonel tumen ko specialisti, li maqe trajtimi e nevojako. Mikeshe amare a mendonena ndojek fora, se soqe perendia dinda amen duj kanali ek muj, ka amen tha problemja, apo vojnaha, ka maha te thaha, pashe e që manushe, ka te shunedha amen, li nëse na thedha mundësia te ndimonedha amen, po te ve jek ka shunedha shukar, na nedho qi apo na, jek shprehi pe ka lexondam penedha. O devel dinda amen duj kana li kokori jek muj, ka amen te shunaha duj fora li te daha duma jek fora. Ka ofronando e qeqe jek kan ka shunedha, mund te anaha jek ndrysho pe baro, ki mënyra se sar khadiolla o dua personi. Buça Cerudina, me mendonava se o Jezusi motovëlsa zhall o lenje katakonensa le, kujtonjolla manje ka ov, raqëlsa sofora i koha shunimaqe amen. Zakonisht o fillonelsa raqimaha jek pika kontakteqi, qerimaha puqipe, kovlimaha li inkuarojomaha e manushen, kajsinesa hapime reha. Katakonda e romja samaritane kopusi. O Jezusi fillonda të lafonjosa li te mangjësa la tapani. Lika takonda e dishe puvjen pire, ko drom, ko Emaus, ko kryqëzimi piro, o Jezusi puqla, se so kadensa duma leqe, li so se ov gjinel sakia. Liko fakti naze, o shembulli e Jezuseko, i si i pika pollaçi filomaqe. Li te ndahinaha mare mikeshenca li ca gjere. Va vera praktike, ka te qeno le, shunalen, çaçella që. Saranglal, duraqaren, zhdo shetë sope. Na muçinena të kushtonen ndë e qeqe godi, perdi nëse i sinen di qimaha o telefoni, apo di qarimaha jek jako televizori. Rakendo e këtani qetë, dure shetësimjenda, li elemitonen i mundësia e ndërpretimaqe. Kamblolla pe kokori jek momenti penimaqe, hiqineni zile telefonje që ka të përqendronjovaha, ko gjere ka, tu peneha manje. Ajalo personi va ver, ka havel, ka tumen lena po bu seriozitete ha i biseda. Somollaha përpiqenjon të duraqaren, çdo shet sope, e godjatar. Ka i sine shunimaha je qemi ko apo mikesha, qenë përpiqipe, qedhimeha, përqendromaqe. Përdoromaha fraze sarakëlla. Ndiqari godi ko gjere ka ov apo oj penedha. Ose kujtonjon të shunen godjaha, përpiqenjon të përsëritinen o piqe kryesore ki godi, terimaqe jek diqipe po qartë e problemeqe. Duj, kushtoneni godi e qibaqi tu marie trupeqi, li ka daha duma se soj rëndësia që si qibe trupeqi. Jeka këta ko programja mareka vena, i qib pozitive trupeqi, i si rëndësiaha, motojmaqe se kushtonena godi perdi, beshen ball për balle manushea ka dela duma. Li diqende ko kontakti jak jakhaha, tundineno shero e shenja e pohimeqi, apo qerena gjestjava vera, ka motovena se shunena çdo duma. Përpiqinjon të raqenek pozicioni të na lujtinen but, o lujti pe sofora karrikejaha, monte motovel ka isinen bezdime, apo se na therena durimi, shunimaqe manushe deri ko fundo. Trin, të godi, kotoni tu mare zereko, përpiqinjon të den duma e që zereha ko vlo, o zeri o pre mund të vel dhe kujarusi, lindoshta mund të qede personje ka dela duma, gjykome. Apo sikur të me përpiqinjona të qene të na del dhe që duma. Jektoni i qetë mund të vel i vështirë nëse personi vaver i si nxehime, po om timonella tumen. Duraqarimaqe o përshkallzope e situatak. Somollaha i si dobiaha të përdoronen dume sar, havava ose shukar, motojmaqe ka vazhdonena të ven përfshime, ki biseda, nëse beshena bi dumako, të rikoha, mund të diqo ka na i sinen shunimaha. Shtar, përqendronjon ko shunipe, tena hapimendo i kfori vete mendo mahi përgjigje, Angla se ndo e këtë diqel, penimaho problemi piro, apo mendo mando e këqi va versoj. Kwa këlla rastja ndimonella tu men po bu, te qeren e klutja si gjarduno. Sar shembulli, devlana, lytinjova që ndimon amen, te shunaha kujdeseha. Ose ndimon e man, te përqendronjova perdi. Panj, Mandër pretinen e personjeka della Duma, nëse oduaka della Duma, penedha jek çika tu mena i sinen dakord apo ka mena te qen jek komenti ka tu ndonjon te qen tu men drejt ki jek përgjigja pasionante. Po ka ndërpretinena ndo e qeli lena roli kryesor ke biseda. I rrjedhja e bisedaqi mund te ndërpretinjoll, lio personi mund te na kamell veqe te vazhdonell, te del duma. Ka vëllsa po shukar te diqen godiate, o dia pika, dimaqe duma po von. O qeri pe puçimaqe, qerimaqe po e qartë, i situata i si jek strategjia do biaha. Po ma përdronen olla indukatomaqe o diqi pe tumaro. Puçi pe sar. Sa qerdato te hadio akiaçi, ose soqe mendonea, ka o qerda akia. Ka inkurajonen oleka della duma, te reflektonel o praki situata. Ake ljek qiva ver, but rëndësiaha, ma den këshillja nëse o personi ka ndahinello problemi tu menca, na mangjella. I lijek fora, o puçi pe hapi me, mund te drejtonen e personje, ki jek zjedhja apo ko hapi va ver, ka funksionon edha leqe. Shov, pasqyroneno lema nusheka phenda, ndo e kfora amen si gjarate phena se havaj situate manusheqi, o lata jek qi ka thelandodhime, ili amenje. Ili o laha po keq, përpiqinjovate phena ka, o problemi e maroj si po baro, a kja qi si gabimi, o përvoje se cili amenda i si unike, ili ka diqona se kur i si jeksoj, o laha ka ament herahana kado. Jek shundi amarilla qi, synonella te ndimonelle vaveren, te loqaqello pari pelengo, ka te raqen kokori, o zgjidhi pe problemeko. I qimuni e ftak, ka qela men shunale la që i si te qaha kujdeso pe e qibaha ka përdoronaha. Ka mblodha pe te duraqaraha o shprehi pe ka diqolla sikur e minimizonedha o problemi, sa shembulli. Ka na khave iliakia, ose e si manusha, ka thena problemja po bare se akëva. Komentia Sarakia, e pomena ka qafsa akia, ose akia ka qerdan, na ne qilaçi. Na ne do biaha, liqen e personje, te hadjolli li po keq, e problemeha ka thella. Li qiko fundo lujtinjon toqi, e varësia e situatako. Mund të vel përshtatime të lujtinjon toqi, ka i sine qeri mahi biseda. So fora kja i sjek mënyra laçi, përmbledhimaqi situata, siguromaqe e mike apo e mikeshatu mari, se na ne vetëm të rollaha, te phenen se ka vazhdonen të lujtinjon laqe, vendoneno nave manusheko kilista, e manushenje ka ollata lujtinjona, li lujtinjona leqe. Mikeshe kamliale, ka ndo ek të dha ek problemi, tu merë mund të na ven ki gjendja të ndryshoneni situata, po mund të shunen. Li but fora, thjeshti si maha je kanë ka shunedha, mund të qenë jek ndryshimi baroki jeta ole personjeqi. Lira stamaja, ko funde programeko amaro, ili e avdisimaqe. Kujtona hatumen se mund të shunen pale akva programi, sa ili programja va vera shpresa tuqe. Ili ko YouTube, li të ndahinen ollaj mikeshenca. Njaftonedha të roden, të vërë shpresa tuqe, li karaqenot ka akëlla programja. Somo laha, çdo puçimaqe, mangji pelutjaqe, apo nëse kamena të ndahinen o historie tu marea menca, inkurajona atumen të shkronena menje, jek lidh ki Andresa të vërë Albania. Kutia postare Shellot Tiran, ose të biçena menje jek emaili, ki të vërë albania@gmail.com, ose të shkronena menje jek mesazhi, ki faqe Amariko Facebook liko Instagrami të vërë shpresa tuqe. Amen urona atumen je kur ko bekome li shukar të shunamen ko programja ka vena. ITVR Albania prezantonella. Shpresa Tuqe.